Rreth 27 milion euro është shuma e vënë në dispozicion për ndërtimin e bulevardit të ri të Tiranës, prej të cilave 6 milion euro janë kostot e parkingut nëntokësor. Bashkia e Tiranës ka bërë të mundur financimin e këtij projekti përmes një kredie të fondit të Abu Dhabit, me vlerë në total prej 48 milion eurosh. Pjesë e kësaj kredie është edhe projekti për rehabilitimin e lumit të Tiranës, me një shumë prej 20.5 milion eurosh, 2.5 milion euro për mbikëqyrjen dhe 4.5 milion euro si fond rezervë. Ky projekt konsiston në ndërtimin e një bulevardi me gjatësi 1.8 km dhe gjërësi 70 metër, që fillon nga ish stacioni i trenit deri tek lumi i Tiranës. Në fillim të bulevardit është parashikuar një parking me 2 kate në tokë, me një kapacitet prej 321 vendesh parkimi, 8 vende parkimi për invalid dhe një vend për karikim elektrik. Aktualisht janë realizuar rreth 50% e punimeve në total për bulevardin e ri, ku janë vendosur dhe 300 pika ndriçimi, 1100 pemë dhe 7300 shkurre.